Të ndëruar shikues, u rikthyem në pjesën e dytë të emisionit Fakt Plus. Tashmë kam profesorin universitar Muhamet Mala këtu në studio. Ku me profesorin do të flasim rreth kremtimit që po bëhet sot në mbar vendin të 550 vjetorit të vdekjes së heroit Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Profesor, mirë se vini në Fakt Plus. Përshëndetje dhe mirë se u gjeta. Fillimisht, si e shihni sot festimin e kësaj feste të heroit, nëse mund të themi, vdekjen e heroit të kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu? Po, si që dini edhe ju, këtë vit, vitin 2018, dy qeveri, qeveria Republikës e Kosovës dhe qeveria Republikës e Shqipërisë e kanë shpallë vit të Gjergj Kastrioti Skënderbeu për nderë të 550 vjetorit të vdekjes së heroi ton kombëtar. Konform këti veprimi, kemi edhe homazhet që janë bërë të përmendorja Skënderbeu këtu në sheshin e Prishtinës. Ne si universitet, respektivisht si fakultet, mendojmë që po ashtu me një konferencë shkencore ta shënojmë këtë përvjetor. Para dite, rreth orës 11, e patëm edhe një ekspozit me në bibliotekën kombëtare Pjetër Bogdani me dokumentacionin, me materiale që i posedon biblioteka kombëtare lidhur me Skënderbeun, me jetën e tij, shkrimet. Është interesant që ekzistojnë edhe dy ekzemplar që sot dhe ishin të ekspozuar, është fjala për një botim të vitit 1533, botimit të më të hershëm të historisë Barlecit, dhe një botim tjetër të vitit 1723, të botuar në Zagreb, po ashtu të veprës Barlecit, kushtuar Gjergj Kastriotit Skënderbeu. Pra, mendoj se ka nisur mbar dhe viti, jo vetëm sot që është për vjetori, por gjatë tër vitit do të kem manifestime të ndryshme, qoftë të nivelit akademik, qoftë të niveleve tjera që i kushtohen Skënderbeu të kësaj figure emblematike të historisë sonë kombëtare. Ndoshta mund të them shkurtimisht, pa modesti, por në cilësinë një historiani, që sikur mos ishte figura e Gjergj Kastriotit Skënderbeu, harta etnike, politike dhe gjeografike e Evropës do të ishte krejtësisht tjetër. Prandaj, shiquar nga ky kontekst, ky përvjetor është ndoshta një vlerësim i vogël që mund t'ja bëjmë veprës madhështore të Gjergj Kastriotit Skënderbeu. Por profesor, ndoshta ne si qytetarë që nuk merremi thellësisht me historinë, na intereson të dim pse është zgjedhur që të kremtohet dhe të jetë një vit i heroit Gjergj Kastrioti Skënderbeu, pikërisht dita e vdekjes së tij. Po, shikoni, në fakt vdekja Skënderbeut e ka dhe një lloj simbolike. Skënderbeu, aq sa ishte gjallë me aktivitetin, veprimtarinë e vet, bëri që edhe pas vdekjes të reflektoj. Prandaj vepra e Skënderbeut edhe reflektimi i asaj veprimtarie nuk përfundon me vdekjen e Skënderbeut. Përkundrazi, pas vdekjes së Skënderbeut, vepra e tij ishte një lloj ushqimi shpirtëror. Pason një periudhë shumë e rëndë për shqiptarët, e shpërnguljeve, emigrimeve, e konvertimeve, e rrethanave të cilat vinë si pasojë e shuarjes së kësaj rezistence. Prandaj Skënderbeu, edhe i vdekur, mund të themi figurativisht, ta përdori këtë gjuhë letrare, i shërbej shqiptarëve. Ishte, themi prapë në kuptimin letrar, një lloj ushqimi shpirtëror që të përballohet ajo periudhë e vështirë që erdhi pas vdekjes së tij. Prandaj vdekja e Skënderbeut nuk është një vdekje një njeriu të zakonshëm, por fakti ka një lloj simbolike. Ndoshta mund të na zëni për të madhe të themi pse festohet vdekja. Në fakt vdekja e Skënderbeut nuk e përfundon gjithë aktivitetin e tij. Vdekja edhe periudha që vjen pas tij hyn në kuptimin pozitiv në një lloj, në një farforme, si një lloj mbështetje shpirtërore, një lloj ushqimi shpirtëror për të përballuar ajo periudhë e vështirë. Kështu që Skënderbeu jo vetëm me veprën e tij sa ishte gjallë, hyri në shërbim
të progresit botror, dhe nëse e kërkojmë në historinë e popujve të Ballkanit, prapë po them pa modesti, ose edhe të Evropës, një njeri, një personalitet, i cili ka ndiku në ruajtjen e progresivitetit edhe civilizimit evropian, atër pa dyshim se figura ma eminente në këtë drejtim është Skënderbeu. Dhe veprimtaria e tij nuk përfundon vetëm me ato 25 vite, derisa ishte gjallë, ishte aktiv. Edhe pas vdekjes aty është një lloj reflektimi, reflektimi i një ushqimi shpirtëror i cili e mbajti gjallë edhe e ruajti e krijoi identitetin shqiptar aq shumë të nevojshëm për të bërë ballë sfidave të kohës që do të vinë. Na e kemi një periudhë shumë trant pas vdekjes së Skënderbeut. Kemi migrimet, kemi deportimet, kemi shkatrimin e shtetit, migrimin e inteligjencës, Marin Barleci, Leonik Tomeu, Vlorës Gjit Gazuli, Marin Bicikemi, inteligenca shqiptare e periudhës detyrohet të migraj, vepran jashtë, mbetet populli, edhe populli për të bërë ball me asaj sfide asimilimit që duke i gjithandej, mandej në procesi konvertimit, shqiptarët u konvertuan pas vdekjes së Skënderbeut, po edhe pse ndruan fe, nuk e ndruan identitetin. Prandaj, këtu e shoh edhe rolin e Skënderbeut edhe pas vdekjes, për arsye se ideja e përbashkët, sikurse për të krishterin, ashtu edhe për muslimanin, ideja e të qenunit trashëgimtarit Skënderbeut, pa dyshim se ka ndru, ka ndiku në psiqiken, në mentalitetin kolektiv të shqiptarëve. Kështu që Skënderbeun e kemi roje edhe pas vdekjes, në ruajtjen e identitetit tonë kombëtar. Por, profesor, sa merret në tërsi qoftë shtetet shqiptare, nëse mund të themi të gjitha së bashku, për historinë dhe sa kontribuojnë ndoshta që jo vetëm në raste të caktuara, siç është 550 vjetori i vdekjes, por edhe ditëve tjera që të kontribuojnë në rikthimin dhe rikujtimin e historisë tonë? Mendoj se ne si institucione, po mendoj tash po flasim kuptimin institucional, se festimet individuale ose gjana tjera jonë personale, por në trajtimin institucional të figurës së Skënderbeut do të bëjmë edhe ma shumë. Me fjalë të tjera, është shumë interesante. Ne kemi një figurë që nuk e kanë popuj tjerë, edhe popuj që s'kanë pas figura të ngjajshme në historinë e tyre, jënë mundu me i kriju. Na e kemi të gaqem, po si duket nuk ja kemi ditë vlerën. Një pytje të thjeshtë, nëse nga historia jonë e periudhës mesjetare e hekim personalitetin e Skënderbeut, çka kemi tjetër? Kemi shumë pak, mandena. Skënderbeu është një lloj letër njoftimi jonë me cilën na prezentohemi në botën e qytetruar. Skënderbeu nuk e kemi bërë të madhë ne shqiptarët, e kam bërë të madhë Evropa, vepra e vetë. Mbi me mia shënime bibliografike jonë për Skënderbeun, sheshe të tëra në Zyri, në Spanjë, në Barcelonë, në Paris, në Romë, gjithandej në për Evropë, e përdorin figurën e Skënderbeut si një lloj personaliteti, më të vërtet, i cili me veprën e vetë i shërbeu progresit evropian. Prandaj në këtë kontekst, ne asnjëherë nuk mund të themi se kemi bërë mjaftueshëm, por kundrazi, ne duhet ta përdorim si një lloj identiteti tonë, kur e prezentojmë identitetin tonë kulturor edhe qytetrus në raport me Evropën edhe me të tjertë. Për fat të keqë, edhe përëndimi nuk na e ka rikthy me të njajtën vlerë atë mirësi që Skënderbeu edhe Shqiptarët ja bën gjatë mesjetës Evropës. Prapë po them, pa asni kontestim të natyres historike, se si kur mos tishin Shqiptarët gjatë periudhës mesjetare, edhe Skënderbeu, harta etnike edhe politike e Evropës kishte me qenë tjetër. Parandoria Osmani ishte në kulmin e fuqisë vetë. Edhe andra e Sultan Mehmetit të dytë ishte, pasi e kishte pushtuar Konstantinopolin, ta merrte edhe Romën. Dhe ura kaluse, trambolina për në Evropë ishte Shqipëria. Prandaj, Skënderbeu duke e mbrojtur vendin e vetë, e mbrojti edhe qytetrimin evropian. Dhe kjo është një fakt i pamohueshëm, është një vlerë që shqiptarët ja kanë lënë trashëgimi Evropës. Prandaj çdo herë kur flasim për Skënderbeun,
ne nuk flasim se për një personalitet të thjesht, për një personalitet që ka datën e lindjes edhe të vdekjes dhe me vdekjen e tij përfundon çdo gjë. Përkundrazi, reflektimi i veprës së tij është kurdoher prezent. Prandaj unë e konsideroj si një shpirt mbrojtës, ta quaj kësisoj të shqiptarve edhe pas vdekjes. Dhe në këtë drejtim ne duhet ta prezentojmë atë për ta përdorim si një lloj kartë identiteti. Skënderbeu është krijues edhe i tolerancës fetare, pa marr parasysh që sa dhe akuzojnë nga pozicione të ndryshme e godasin, madje për fat keq edhe nga vetë shqiptarët, nga njerëzit që nuk e njohin historinë, nga njerëzit të cilët i bajnë dëm historisë. Skënderbeu në fakt nuk ka zhvillu luftë fetare në kuptimin esencial të fjalës, bazik. Skënderbeu ka zhvillu një luftë e cila është ndërlidh me elemente fetare, por nuk ka qenë primare. Skënderbeu e ka kriju një lloj identitetit veçantë që shqiptarët e trashigojnë më avonë. Se pari, ka kriju një lloj ta quajmë kësisoj bashkjetese mes shqiptarëve ortodoksë dhe shqiptarëve katolikë. Në kohën kur katolicizmi dhe ortodoksia ishin në luftë në kuptimin botror. Pse? Për arsye se Bizanti bashkëpunonte me Perandorinë Osmane në një farë mënyre, edhe papati dëshironte që duke shfrytzuar luftën kundër Bizantit ta rikthen. Edhe këto fërkime mes Bizantit lindor edhe Romës perëndimore, Skënderbeu desht me i amortizu. Dhe ai e krijoi një model se në mesin e tij kishte ushtar edhe të besimit ortodoks edhe të besimit katolik. Fërkimet në nivelin botror nuk i la me u reflektu në Shqipëri. Me rastin e nënshkrimit të një marveshje që e ka me Venedikun në mars të vitit 1428, e dërgon një prift katolik edhe një prift ortodoks për të arritur balansin mes shqiptarve. Që ka ndodhë ma vonë edhe me islamin, nuk i luftoj Perandorinë Osmane vetëm pse ishte islame, por pse ishte kundërshtare e principatës e shtetit të cilën ai e disponante. Mandena, në gjitha burimet historike, e kishte përveç emri Gjergj Kastrioti e rujti edhe titulacionin Skënderbeg, Skënderbegu, që është emër islam, si kur të kishte pas diçka kundër islamit, të parën pun do të bëndë, do të kishte largu prej titulacionit. E mban do të mbandë vetëm emrin? Do të mbandë vetëm atë emër. Kjo do të thëtë se ai në një farë mënyre e ka kriju një lloj balansi, i ka jep rëndësi se pari vetë principatës, shtetit e vetë, a e kryon një shtetë mirë fillt, unë në këtë rast si historian do të kisha thane edhe diçka, ju thatë me rastin e festimit, është një percepcion me rastin e shënimit të përvjetorve, që Skënderbeun e kujtojmë vetëm si një hero, një luftarak që ditit i bëj balë për Perandorisë Osmane për një qerek shekulli. Mirë po është edhe një segment tjetër shumë ma i rëndësishëm. Skënderbeu është themelus i shtetit mesjetar shqiptar. Në fakt, ai e krijoi shtetin, pse luftar mund tjetë gjithkush, mirë po produkti luftës e tina e krijoi shtetin. Arritja më e madhe një populli është shteti. Na zakonisht si shqiptar goditemi se jemi trima gjatë historisë, kemi ditë me luftu, po s'kemi ditë me pas shtet. E pikrisht ky segment duhet mu trajtu. Skënderbeu ishte jo vetëm luftëtar, produkti luftës së tij ishte shteti pavarur shqiptar. E kishte territorin e vet, e kishte administratën e vet, e kishte ushtrinë e vet, e kishte diplomacinë e vet, prandaj këto janë elemente që e bëjnë shtetin e Skënderbeu. Prandaj lufta kryesore e Skënderbeut ishte për shtet, me e kriju shtetin edhe për me rujt. Segmentet tjera të natyrës fetare jonë produkte të cilat dalin prej konstelacionit të forcave, se Perandoria Osmane ishte Osmane, ishte Islame, ndërsa Skënderbeu i takonte konfesionit të krishterë së bashku me shqiptarë që në atë kohë ishin të krishterë. Prandaj, në këtë kontekst duhet me kuptu, jo me nxirë Skënderbeun prej shekullit 15 edhe me analizu në bazë të kritereve të shekullit 21. Kur flasim për Skënderbeun, flasim për shekullit 21, flasim për shqiptarët e krishterë, për Perandorinë Islame Osmane. Mirë po flasim edhe për tendencën e Skënderbeut për me rujt shtetin. A i kishte kriju lidhjen shqiptare në kuvendin e Lezhës, e kishte shpallë vetën udhëhec nga kuvendi i principatës shtetit e ti, dhe krejt luftën ja dedikoj
rujtjes atij territorit. E mandena, fakti pse perandoria osmane ishte islame, është dytësor në raport me trajtimin e veprimtarisë së Skënderbeut. Mos harojmë edhe diçka, me rrëthimin e parë të Krujës, në vitin 1451, forcat venedikase e furnizojnë sultanin me ushqim të freskët. Ekzistojnë dokumentet nga arkivi Raguzës, ku informohen tregtarët raguzan se Skënderbeu pi luftan tregtarët venedikas për arsye se ata pe furnizojnë perandorinë osmane me ushqim. Edhe Skënderbeu ndërmerr një aksion, i vret disa, e venedikasit ishin të krishter. Prandaj Skënderbeu i pau të gjithë armiq, ata që ishin armiq të shtetit të ti. Dhe nuk ka pasur dallime për mes feve asnjëhe. Në aspekti fetar nuk mund të neglizhojmë, mirë po nuk është primar në këtë aktivitet. Nuk është primar, është produkt i rrethanave të kohës, mirë po nuk është primar. Historinë bën shkencë fakti, dhe na po flasim me fakte. Venedikasit ja rrezikojnë pozitën, i luftan edhe pse janë të krishter. Osmanet ja sulmojnë Krujën, i luftan edhe pse janë musliman, për faktin se aje kishte primare këtë element. Në kontekst me Evropën, kuptot se kishte aleate Evropën, e pranon thirjen, titulacionin që ja jep Papa Kalisti III, Atleta Kristi, normal, për arsy se i duhej për krahja evropiane, për krahja diplomatike, mirë po i duhej për mbrojtjen e shtetit, e pse Osmanet ishin rasisht islam, nuk mund të kuptojnë vetëm luftë fetare. Ky është ai spjegimi historik. Besoj që spjegimi i Skënderbeut do të merrte edhe më shumë kohë. Absolutisht. Ne kemi të kaluar tashmë minutat e emisionit tonë. Unë të falenderoj shumë për kohën. Ishte kënaqësi që ishit pjesë Fakt Plusët. Falenderit. Të ndëruar shikues, biseduam me profesorin universitar Muhamet Mala rreth datës që sot po shënohet në vendin ton e që do tjetë edhe vit i Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Ne do të takohemi bashkë nesër nga ora 16:00 deri atëherë në veç.